Faleminderit, sot kemi një ditë festive në komunën e Vrapçishtit në zgjedhjet e përsëritura, sot votojnë të gjithë qytetarët. Ju uroj një ditë të mbarë. Qytetarët kanë mundësinë që të shprehin dhe thirr, vullnetin e tyre me votë. Ne bëjmë apelin që gjithë qytetarët të dalin masovikisht, të shprehin bindjen, vullnetin e tyre. Ju urojmë një proces të qetë, demokratik dhe le të fitojë më i miri. Urime për qytetarët tanë. Kush janë informacionet që i keni nga terreni për rrjedhën e procesit zgjedhor deri më tani? Realisht nëse flasim për procesin zgjedhor, procesi zgjedhor ka shkuar mirë, dalja në orët e mëngjesit ka qenë më e paktë, por tani domethënë ka një fluks të madh të daljes. Gjithë procesi ka ecur ashtu siç duhet, por shohim kemi edhe pak orë, mendoj jo edhe pak, kemi 4-5 orë që të mbarojë, besoj inshallah që do të shkojë krejt mirë dhe uroj që të shkojë krejt ky proces mirë dhe në mbrëmje do të kemi një rezultat, atë që thash edhe më herët, uroj të fitojë më i miri. Prisni të festoni sonte? Absolutisht, që nuk diskutohet, unë nuk flas për fitore, flas për diferencë. Pjesa që unë dua të them është diferenca për të cilën kam folur. Dallimi të jetë minimum 5000 nga kundër kandidati. Faleminderit. Faleminderit dhe juve.